duaj fjallën e fundit për mua, nga Luerda Avdijej, interpreton Artemis Prifti. Vazhdo me rjedhën e jetës, fike dhe zërin tim në kujtes, bëm një heshtje të madhe, një gjethe të rënë në qytet. Bëm një gjë të vogël të pakuptimt, diçka të parëndësishme në këtë botë, kur asgjë nuk do mundesh më, gërmat drejt fundit të jenë, i plakur në këtë jetë të jesh. Deri atëherë, ruaj fjallën e fundit për mua.